A mund të na flasësh pak se kujt i jepet zekati? Zekati u jepet tetë kategorive të cilat i ka përmendur Allahu i Lartësuar në Kur'an, në fjalën e Tij Innama s-sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alejha, deri në fundin e ajetit, Allahu subhanahu wa taala ka përmendur tetë kategori që përfitojnë zekatin. Pra u jepet vetëm këtyre kategorive dhe nuk u jepet nuk lejohet t'u jepet kategorive të tjera përveç këtyre kategorive. Pasi zekati është një detyrë, është një rit fetar që ka disa rregulla specifike të veçanta, domethënë është në disa çështje është ndryshe nga sadakaja, është ndryshe nga kontribute apo domethënë gjëra të tjera që jepen si mirëbërje ndaj njerëzve. Kështu që duhet të respektojmë rregullat e sheriatit dhe zekatin t'ua japim vetëm atyre që e përfitojnë. Kryesisht zekatin e përfitojnë të varfrit, e përfitojnë të varfrit, nevojtarët, el fuqara wal masakin, që i ka përmendur Allahu subhanahu wa taala, por mund ta përfitojnë edhe borxhlit, pasi edhe borxhlit hyjnë ke një kategori që e ka përmendur Allahu i Lartësuar në ajetin që e citova pak ma përpara.